Kush e hëngri akulloren? Nga Tasim Gjokutaj. Na ish në pyll një ëmbëltore, bënte shurup dhe akullore, me manafera, me copa bore. Eh, sa të mira, të gjithë që vinin buzët lëpinin. Një ditë, kur dielli që lart nga qielli, kish larë me reze fusha bregore, na shkon arushi në ëmbëltore e na kërkon dy akullore. Teta, m'i jepni ju kësaj radhe, një kaq të vogël, një kaq të madhe. Po si do more arush, në gotë a në kaush? Të voglën në kaush sa gishti, të madhen në kaush sa qypi. Të voglën vetë do ta lëpi, të madhen mami do t'ia çojë, mu në shtëpi. Të lumtë arush, të lumtë i thanë, që ke kujdes dhe për mamanë. Njërën akullore, ky shoku arush, e përlau me gjithë kaush. Akulloren tjetër mbushur plot me borë, e mban fort në dorë. Dhe nxjerr gjuhën, buzët i lëpin, një mendim në kokë i vetëtin. Sikur ta lëpi një çik, një çik, s'bëhet gjë, është sa një qyp. Përrallën e kulaçit frap e kujtoi, ndaj e futi gjuhën shpejt në gojë. Ec e ec, arriti në shtëpi. Ua, sa keq, si të bëj tani? Mami do vonohet, është në punë. Hë fëmijë, thoni, ç'të bëj unë? Si më thatë, haje vetë? Kjo s'më duket hiç e drejtë. E kam blerë për mamin tim, s'e bëj kurrë këtë gabim. Në livadhe, në gëmusha, me arinj e me arusha, unë sot nuk dal të luaj, akullore në dritare do të rri e do ta ruaj. I mbështetur në dritare, kokën vën te kaushi, po bën roje s'tundet fare, hej, se ç'roje bën arushi. Një tufë reze që nga qielli, xhaxhi dielli na i nis, si dhuratë për arushin, Në dritaren e shtëpisë. Vijnë reze tufa tufa, në dritare si në plazh, ndaj arushi mbylli sytë, u bë gjumash. Xhaxhi dielli lart në qiell, shumë kënaqet tek shikon, që arushi sylarushi dhe për mamin po mendon. Ra në gjumë e fjeti shumë, se sa fjeti nuk e di. Pa na sheh edhe në ëndërr, sikur nis e bie shi. Ish një shi për çudi si një qull i ftohtë dëbore dhe i bardhë e mjaltë i ëmbël, sikur ishte akullore. Nëpër diell nëpër shi nis arushi të vrapojë, duke qeshur ha ha ha, shiu m'priste drejt në gojë. Pastaj shokët një nga një, nis me emra t'i thërrasë, po papritur, vjen një zë mu si zëri i mamasë, Çohu biro, se ty gjumi në dritare të ka zënë, mirë me buzë, po dhe me vesh, akullore paske ngrënë? Mami, mami, a e di ç'të kam sjellë sot? Të kam sjellë një akullore që s'e gjen në botë. Ç'pati mami, përse qeshi, Kokën pse e tundi, po arushi sylarushi, fjalët pse i humbi? Një kaush sa një qyp qenka në dritare, porse brenda akullore nuk na paska fare. Qan arushi sylarushi qan e qan me lot, akulloren kush e hëngri, ah që s'e gjej dot. Ndonjë tha kur e pa, ç'gënjeshtar është ky arush, ha për vete akulloren, gënjen mamin me kaush. Ndërsa mami s'merr inat, e di ç'djalë ka, ndaj arushin përqafon, qesh e bën shaka. Po arushi, sylarushi, qan e qan me lot. Akulloren kush e hëngri, ah që s'e gjej dot. Xhaxhi dielli që nga qielli, buzëqesh na e bën me sy. Mos di gjë për akulloren? Ndoshta dhe e di.